Qirin, lule dhe punime dore rrethuan objektin e gjykatës së lartë në nderim të gjyqtarës Ruth Bader Ginsburg, e cila vdiq të premten. Ndërsa shëndeti i zonjës Ginsburg ishte përkeqësuar viteve të fundit, vdekja e saj tronditi shumë amerikan, përfshirë edhe presidentin Donald Trump. Ajo kishte një jetë të mahnitshme, çfarë mund të thuash tjetër? Ajo ishte grua e mrekullueshme që jetoi mahnitshëm. Jam vërtet i trishtuar të dëgjoj lajmin për vdekjen e saj. Kandidati demokrat për president Joe Biden tha se ajo nuk ishte vetëm profesioniste e madhe në drejtësi, por edhe një figurë e dashur. Ajo praktikoi idealet më të larta amerikane si barazia dhe drejtësia para ligjit. Ajo na mbrojti të gjithëve. Nuk njeh ndonjë grua që nuk ndikohet nga kjo. Mbrojtja që zonja Ginsburg u bëri të drejtave të grave, përveç shkëlqimit në drejtësi, e bëri atë ikon të kulturës pop. Emri i saj si ikon kulture u rrit kur u mësua praktika e saj e ushtrimeve në palestër përkundër moshës, diçka që vazhdoi edhe gjatë pandemisë së koronavirusit. Nderime për gjyqtarën u organizuan edhe në Brooklyn të New Yorkut, në lagjën ku ajo u rrit. Jetojmë këtu për 47 vite dhe çdo vit dëgjojmë për emrin e saj. Ajo nuk është harruar. She's not really forgotten. Right. Zonja Ginsburg ndëroi jetë në prag të vitit të ri të hebrejëve, diçka që vlerësohet nga ky komunitet. Por janë veprat e saj për të drejtat e grave arsyeja që ajo do të mbahet mend. Well, she stood up for women. She was not swayed. Ajo u ngrit për gratë, ajo nuk u lëkund lehtë. Ajo kishte interesin e njerëzve në zemrën e saj. Ajo e shihte botën ndryshe nga shumë burra. Kam shumë respekt për të. Viewed the world differently to a lot of men. I have great respect for her. Gjyqtarja Ginsburg do të prehet në varrezat kombëtare të Arlingtonit pranë bashortit të saj Marty, i cili vdiq në vitin 2010.